Mirë mbrëma, jam ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim këtu në radiovizionin Adrianet. Unë sot jam me kreun e forumit rinor, Partisë Demokratike, zotin Belin Këlliçi, si dhe nënkryetarin e Partisë Agrare Mutualiste, zotin Arben Tafaj. Mirë se jeni në emisionin Këndë Vështrim. Faleminderit. Zoti Këlliçi, do ta nis fillimisht me ju për t'ju pyetur në lidhje me protestën e 26 majit. Si janë përgatitjet? Është një protesta, si kundër edhe ju e shini, unë vi nga tereni, nga takimet në teren, me qytetarë, është një protest në fakt që është shumë e kërkuar nga qytetarët në radhë parë, nga ata qytetarët të këtij vendi dhe të rinj që i ka ardhur situata aty ku nuk mban më. Pikërisht për shkak të varfrisë në radhë parë dhe problemeve ekonomike, për shkak të papunësisë masive, sepse me të vërtetë, le të themi targeti kryesor i kësaj proteste dhe zhvillimet kryesore të ditëve të fundit ka qenë audiopërgjimi i vllajt ministrit të Brendshëm, aq shumë të diskutuar nga Partia Demokratike Fatmir Xhafës, por duhet të fokusohemi ke kauzat më të mëdha që në gjykimin tim në mënyrë të padiskutueshme është papunësia masive kudo në Shqipëri. Po të ndalemi edhe ke niveli i të rinjve është në kuotat e 40% papunësisë, shifra reale këto nga instati, të dhëna të vërteta zyrtare nga instati dhe unë besoj që janë dhe më shumë shifrat e vërteta. Është gjendja e mjeruar ekonomike e vendit, është emigrimi masiv, humbja e shpresës. Kombinuar këto me një narkoshtet të ngritur në këto 5 vite, ku ju keni parë Partinë Demokratike në 5 vite dhe opozitën e bashkuar të bëjë denoncime të përditshme të trafikut drogës të kontroluar nga ish ministri i Brendshëm Semir Tahiri, që sot gjendet nën akuzë nga antimafia italiane për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike, dhe sot është jashtë parlamenti, superministri, kampioni i rilindjes dhe njeriu krau i djathtë i Edi Ramës, simboli i suksesit të rilindjes, dhe ministri pasardhës i Brendshëm Fatmir Xhafaj, që kaloi nga kushërinë trafikant, nga habilet kushërinë të Semir Tahirit, ke i vllajë trafikant. Ke Agron Xhafaj, i cili keni parë edhe provat e fundit, keni parë edhe skandalin që ka fare pak ditë që ka ndodhur me audio përgjimin që ka dalë në gjitha mediat, ku qartazi dhe dukshëm shihet dhe dallohet fjala e kësaj proteste që dorëheqja e zotit Xhafaj. Vllai i ministrit të Brendshëm është i përfshirë ende, pasi është dënuar nga gjykata e kasacionit në Itali me 7.2 vite burg, vijon të drejtoj trafikun e drogës në Shqipëri. Gjeni një vend tjetër në botë, e heqim Shqipërinë, gjeni një vend tjetër në botë ku ministri i Brendshëm i atij shteti ka të vllajin të dënuar për trafik droge, pra njeriu që duhet luftojë këtë fenomen dhe duhet garantojë sigurinë e qytetarëve, ka të vllajin dhe ku paraardhësi i tij është në hetim nga antimafia e një shteti tjetër për trafik ndërkombëtar droge dhe nën hetim nga gjykatat e një shteti për trafik ndërkombëtar droge. Kjo situatë pa precedent ka një kryefjalë ka Edi Ramën. Pra, se të gjitha janë të lidhura dhe gjithçka është zinxhir. Pra, do të kërkohet dorëheqja e zotit Rama. Pa diskutim dorëheqja e Edi Ramës. Ky është targeti kryesor. Sepse ne nuk na intereson që të vijë tek zoti Xhafaj. Ne nuk na intereson që të ikë Fatmir Xhafaj për të ardhur tavolan balla, se në gjykimin tim edhe më keq do të jetë. Unë gjykoj që e keqja më e madhe e këtij vendi dhe padyshim gjithë qytetarët e ndajnë këtë opinion tashmë është Edi Rama. Fakti që ne kemi papunësi masive, fakti që 310.000 shqiptarë kanë ikur në 4 vite nga Shqipëria, fakti që takon të rinjtë dhe ku do ku shkel, i vetmi problem dhe diskutim me të rinjtë është që duhet ikim nga ky vend, sepse nuk jetohet më, nuk është faj i një ministri të caktuar, apo i një drejtori ose titullari, ose i ndonjë kryebashkiaku, si nga ata që ka qefi Edi Rama, që t'i ketë me akuza trafiku të drogës, përdhunimit në grupe tjere tjere, që në fakt janë fabula, që janë duhur për njerëzit të pabesueshme, janë denoncime që kur ne i kemi bërë, flasim edhe unë këtu kam qenë studion tuaj, flasim edhe për të rinjt, kur kemi diskutuar për këtë realitet, ka patur edhe qytetarë edhe skeptikë që nuk na kanë besuar, po ja ku janë vërtetat, gjithçka ka rezultuar e vërtet. Sot kemi një narkoshtet, me një krye trafikant në krye, me Edi Ramën, dhe është mision kombëtar në gjykimin tim, largimi një orën parë i Edi Ramës nga pushteti. Zoti Tafaj, e njëta pyetje për protestën e të shtunës, u gjeni pjesë e koalicionit. Sigurisht është një situatë tetë e rënduar, një situatë e cila protestën e ka pak do thoja, madje unë duhet edhe ti parapri deri diku kësaj me atë çka i bëhet analizës së çdo proteste, kanë qenë 150.000, 100.000 apo 200.000, numri 200.000 është një rekord i madh. Për mendimin tim unë jam kundër këtyre numrave për shkak se ata që protestojnë në fakt nuk janë vetëm ata që janë aty në shesh, por janë mijëra dhe qindra mijëra
qytetarë shqiptar të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë që e presin, le të themi, jo thjesht protestën, po presin ndryshimin në madh të vi, sigurisht për shkak të lëvizjes të politike dhe të reaksionit qytetar. Është, le të themi, momenti kur të gjithë forcat opozitare duhet bashkohen në një lëvizje të vetme për t'i thënë ndal, le të themi, këtij narkoshteti që për ditë më shumë po i thit gjakun qytetarëve shqiptar. Çfarë dhe i re unë, dhe pse ne jemi në këtë studio për t'i diskutuar gjitha gjërat. Patjetër. Ka një parti demokratike e cila në fakt është lokomotiva, le të themi, e opozitarizmit shqiptar dhe kjo është pa dyshim është një tezë që e pranojnë të gjithë. Por opozitarizmi nuk mund të kuptohet vetëm me Partinë Demokratike dhe vetëm me 5 apo 6 parti, po 5 praktikisht janë pjesë e parlamentit shqiptar. E djatha shqiptare nuk është vetëm 1 plus 5, 6 parti kryesore. Unë nuk shoh sot një thirrje të hapur të gjithë partive të vogla të spektrit të djathtë, po pse jo dhe partitë të majta të cilat e shohin veten krejtësisht të përjashtuara nga Partia Socialiste. Pra, unë do të thoja që do të ishte mirëpritur një thirrje nga leadershipi i Partisë Demokratike për gjithë partitë e vogla, ani pse janë shumë modeste, kjo, por gjithsesi do ta shëndosh. Kjo do të thotë zotit Basha, besoj, do ta kishte menduar pak. Absolutisht, po. Që do ta shëndosh, do thoja unë lëvizjen në grup të djathtës shqiptare. Dhe së dyti, ajo që unë e quaj përsëri një lëvizje të vonuar, pra që nuk ka ardhur akoma, por shumë të mirë pritur, do të ishte thirrur gjithë shoqëria civile. Unë jam pjesë historike, le të themi, e të djathës shqiptare, që në fillimet e saj, por kam përjetu shumë situata të tilla kur e djatha ishte në zgrip, pra kishte nevojë të ngjallej, të forcohej, dhe puna e parë ishte thirrja e shoqërisë civile. Çka kuptojnë me shoqërinë civile? Janë plot organizata, janë plot qytetar, janë intelektual, pavarësisht ai mund të jetë një individ i vetëm, por që rrezaton, por që është një lider opinioni, që e përçon fjalën, dhe kur ai e shef veten të begenisur, të thirrur, në këtë lëvizje të madhe, atëherë unë do thojë se që trupi i djathtës shqiptare do të ishte shëndosh. Sigurisht, dhe unë këtu nuk jam për të bërë analizën e më të thjeshtme të kësaj pune, Partia Demokratike besoj se do ta ketë në planet e saj këtë, por që kjo mund të themi që është, le të themi, tubimi i parë, do thojë që le të themi ta kaloj këtë lloj sprove. Ani pse edhe në grumbullimet e tjera Partia Demokratike ka tregu se është krejtësisht e mbështetur, do thoja, nga qytetarët, por në të ardhmen, në këto muaj që vinë, unë shpresoj dhe mirëpres një thirrje, pra si pjesë e opozitës shqiptare, një zgjerim, do thoja, të spektrit të opozitarizmit shqiptar, pra një që vjen si thirrje e Partisë Demokratike dhe leadershipit të saj. Zotë Klishi, pse nuk u morë ky sugjerimi zotit Tafaj, do më thënë, ketë një spektër më të gjerë, do më thënë, të protest. Nuk ka qenë edhe ka që detajuar, unë e mbështes plotësisht shirën e zotit Tafaj, në njërë pa diskutushme, edhe vetë duke njësër, jo vetëm nga Partia Ambientaliste Agrare, për shumë të marim një shëmbull konkret, që sot fatkeqësisht nuk është e përfaqësuar në parlament, por gjithë partitë e tjera, sa do peshe kanë, janë një faktor dhe një zë që përbëjnë opinion, aj sa bëjnë, se cila me ato kredencialet e veta dhe me përqindjen e vetë, përbëjnë opinion publik. Te shoqëria civile janë tërësisht dakord, por duke mos harruar që fatkeqësisht shoqëria civile sot është e kapur, siç është media, siç është sistemi i ri i drejtësisë që po tenton ta implementojë Edi Rama, siç është kryeprokuroria e përgjithshme, pra institucioni i prokurorit të përgjithshëm, sot edhe shoqëria civile është e kapur. Sepse nuk mund të pretendojmë që kemi një shoqëri civile ashtu siç i ka hije një vendi, kemi një shoqëri civile tërësisht pavarur që mbron interesin e qytetarëve dhe fatkeqësisht shoqëria civile është në dorë të Edi Ramës dhe Erion Veliet në Tiranë, që le të themi kontrollojnë përmes marionetave tyre të gjithë orientimin, le të themi, shoqëror dhe publik të shoqatave të ndryshme. Nuk do doja të fusja të gjithë në të njëjtin thes. Unë personalisht do doja që çdo qytetar, qoftë edhe të majt, se nuk është tabu kjo që të vinë edhe të majt edhe njerëz pa interesa politike, pa ngjyrime politike, dhe të bëhen pjesë e një proteste dhe pjesë e një kauze që në fund të ditës nuk shërben dhe nuk po thriten njerëzit në
në shesh për të ardhur Partia Demokratike në pushtet. Njerëzit po thriten për të rrëzuar një narkoshtet, për të rrëzuar Edi Ramën, për të patur në Shqipërinë 2018-ës zgjedhjet lira dhe të ndershme, për të patur një palë zgjedhjen këtë vënd që mos ketë një raport ose bëjë odirit, që thotë se 20% e votuesve dhe atyre të anketuarve nga anajon, deklarojnë hapur se kanë shitur votën. Duhet vi momenti që në Shqipëri, pas 28 vitesh që është rrëzuar diktatura, të kemi besim ke institucioni zgjedhjeve dhe qytetarët janë të bindur që vota e tyre, vota që jetet në kuti, numrohet dhe lexohet ashtu siç është. Kjo për mua është sfida më e madhe që ne kemi përpara. Beteja në datë 26 dhe protesta është kundra një modeli që ka promovuar vetëm antivlerat. Nuk shifni më të promovohen të rinj ose intelektual ose qytetar të talentuar, të mirë arsimuar, të edukuar dhe që kanë projekte dhe që kanë plane konkrete se si do të qenë Shqipërinë përpara. Sot fatkeqësisht mbase tingëllojnë të përsëritura për shumë qytetarë ose tingëllojnë të pabesueshme për një pjesë edhe të rinjve që dëgjojnë dhe që shohin, shohim se kryebashkiak, deputet, ata që vendosin për të ardhmen tonë, që miratojnë ligjet dhe që hartojnë ligjet, administratorët e pushtetit lokal dhe pushtetit qendror janë njerëz me precedent të rënd kriminal. Nuk na kanë besuar dhe na kanë parë me skepticizëm kur kemi renditur akuzat pafundme për Mark Frokun, që ishte i dënuar për vrasje, sot nuk është më në parlament, është pjesë e majtës. Për Arben Dokën, të dënuar për përdhunim, të dënuar për vjedhje. Për kemi folur për Elvis Roshin, i dënuar me përdhunim grup, me një akuzë absurde, absurde ta pretendosh që ky njeri zhvillon jetë politike dhe jetë publike në një shtet caktuar, ky njeri ishte kryebashkiak i Edi Ramës. Ne e patëm sulmuar 2 vite rresht Edi Rama dilte dhe e mbronte dhe anatemonte Partinë Demokratike dhe gjithë opozitën në fakt, që shigjetonte akuza dhe doli që ishte e vërtet. Kemi ngritur zërin për Sajmir Tahirin, për akuzat konkrete që i kemi bërë, për lidhjet e tij përmes kushurinëve të tij habileve me trafikun e drogës, të cilat në fakt kanë rezultuar të vërteta dhe që ka një hetim nga gjykatat italiane. Dhe së fundmi kulmojnë këto akuza, se dalim edhe një herë ke ai sebepçiu, le të themi, për cilin po mblidhet edhe kjo proteze që në fakt ka derdhur kupën, se nuk mban më, Fatmir Xhafa, ministri i brendshëm, që pasi vrau reformën drejtësi, pasi kemi bërë disa denoncime dhe keni parë se si ka ndruar dhe nenet përkatëse, përsa i përket ekstradimit për të mbrojtur të vllajin e tij, tashmë keni parë të gjithë se si vllai i tij i dënuar me 7 vite burg nga gjykata kasacioni në Itali vijon të drejtojë trafikun e drogës në qytetin e Vlorës. Një vlla që çuditërisht një ditë pasi Fatmir Xhafaj doli dhe mbajti qendrimin e tij publik për skandalin e cilin është përfshir, i pashqetësuar nga askush, hypën në avion edhe pse është ende në kërkim në Shqipëri, edhe pse kërkohet nga drejtësia italiane, hypën i qet në avion, nuk e ndalon askush në aeroportin e Rinasit, nuk e ndalon asnjë polic, e shoqërojnë policët dhe prokurorët, e nderojnë menderimet më të mëdha, e çojnë deri në avion dhe e hypin për ta nisur në Itali. Pra është një maskarad, është një klounadë e madhe, është një fasadë si nga ato fasada që Edi Rama do t'i bëj shumë mirë, e cila i serviret shqiptarëve dhe ka ardhur momenti të jemi mjaftë. Është momenti, është momenti për ti dhën fund njëre mirë kësaj klounade. A ka ndikuar ky sebeb që t'ju unifikoi brenda për brenda, domethënë kam parasysh zërat edhe kundër zërat. Nuk është pjesa vetëm e unifikimit brenda Partisë Demokratike, por kjo ka është një kaos që ka sensibilizuar gjithë qytetarët. Se ne sot po flasim, un këtu zoti ta faj po bën thirrje për gjithë partitë spektrit të djathtë. Un po dal edhe më tej, pse më po ka dhe socialistë nuk bien dakord me këtë qeverisje. Po ka dhe socialistë ndershëm, po ka dhe qytetarë që janë pa interesuar tërësisht nga politika, dhe që nuk besojnë dhe që nuk janë as tifos të një partie politike, jo mandatar, që nuk bien dakord me këtë nivel qeverisje. Nuk bien dakord dhe fatkeqësisht këtu nga që është zullumi shumë i madh dhe skandalet shumë të mëdha, ne harrojmë pa përmendur ministrat që janë kampion të korrupsionit. Ne nuk merremi me Ilir Beqaj, në sharruar Ilir Beqaj, njeriu që ka vrarë shëndetësinë në këtë vend. Premtoi Edi Rama shëndetësi falas dhe njeriu që korruptoi çdo qelizë të sistemit shëndetësor në Shqipëri, sot është i qetë dhe është në parlament. Nuk merremi me Arben Ametajn, nuk merremi me mamuft e korrupsionit ke Partia Socialiste. Ka patur për shkak edhe... se zullumi është kaq i madh në krye me Edi Ramën dhe me ministrat e tij, fatkeqësisht kanë qelluar këta ministrat e brendshëm me kushurinë dhe me vëllezër trafikant droge, por është zullumi kaq i madh sa këta të tjerët kalojnë në heshtje.
Ne fatkeqësisht sot nuk duhet ishim të gjithë fokusuar në një betejë jeta vdekje me Erjon Velijajin. Njeriu më fallcor që ka patur ndonjëherë politika shqiptare dhe një politikan i cili nga mëngjesi i darkë i hedh hisyve njerëzve, nga mëngjesi i darkë shtiret sikur po mbjell pemë, ndërkohë që gjysmën e kohës nuk është as në Shqipëri fizikisht, por i ka të montuar atë gjitha me kasetat e tij, me videot e tij ke zyra shtypit, ndërkohë që ka dhënë me 100 lekë ndërtimin Tiranë, i është marrë shpirti i Tiranës. Nuk ka mbetur pllëm pa u betonizuar në Tiranë, edhe aty ku nuk kishte beton. Pra, është momenti që është e vërtetë që ka shumë faktorë dhe që ka shumë faktorë të smajtës që kanë ndihmuar në degradimin e shtetit dhe në rënien e shtetit në këtë pikë, por e keqja më e madhe është Tirana. Lufta, betejë. Ka patur dhe kundërakuza. Thuhet që eksponentë lart pra diplomatikë janë përfshirë në trafik droge, sa qëndrojnë këto. Këto janë duken çesharake, duken akuza për të rrequr vëmendjen nga skandali aktual dhe nga skandali i radhës që ka kapur Partinë Socialiste. Të gjitha pretendimet t'i çojnë prokurori, t'i vërtetojnë, as nuk ja vlen të harxhosh kokën për shqipen me këto akuza. As janë akuza tërësisht pa baza. Dhe ta faj? Në këtë kontekst, ose në atë që po diskutonë, dhe thonë, sa... Të shqipë për hirtë të vërtetës, këtu rrishtuan gjithë zullumet e kësaj qeverie dhe sigurisht po të na japë për shkohë më shumë zoti Kliçi, po dhe unë do të shtojshim edhe paktën edhe 2-3 herë më tepër se sa kaq, sepse skandalet janë pafund dhe jam krejtësisht dakord me këtë çfarë ushtru. Problemi i dytë do të thoja unë është fakti që Partia Demokratike dhe e djathta në tërësinë e vet pra si korpus politik, po them, ka një detyrë tjetër që ecën paralel me denoncimin e zullumeve. Është krijimi i besimit dhe ngritja e shpresës, mbjellja e shpresës në vend. Vallë, a jemi ne sot në këtë nivel që krahas denoncimit, pse jo të 1 2 3 4 5, pse jo dhe atyre që kemi harruar, hajde ti denoncojmë gjithë, apo mbjellim dot shpresë dhe kur themi që a është e unifikuar e djathta me gjithë faktorët dhe elementet e brendshëm të saj, unë kisha parasysh këtë që pavarësisht se sigurisht një pjesë edhe kapet, sepse pushteti të kap, por kur në herë pushteti nuk mund kapi zemrat e intelektualve 100%, zemrat e qytetarve, absolutisht as një herë, dhe kras kësaj që thamë denoncimit, ne do të rrisim shpresën e këtyre njerëzve të kjo politik e djathtë, pra ke kjo politik e cila duam s'duam ne është denoncuse dhe nuk kemi pse tash ne ta vëmë dyshim, ashtu sikur se bëhet dhe ju pyetje, se paska edhe ca të djathtë që po u merkan me korrupsion, apo aq më tepër absurdin që ne gjova para ca ditë, mërmë për mërmë kam në gjuhë, që ato 600 e sa tonë kilogram e kokainës na paska qenë PD-ja. Po pa që ke ka kollaj fare kjo ta bëjmë ne ndaj ditët i themi, jo 600, po bjerë 1-200, se që ka kollaj kjo punë. Pra, ti të mos kesh pushtet, mos kesh ministrat, mos kesh absolutisht policin, absolutisht jesh i gjveshën nga gjitha armët që t'jep pushteti, dhe ti merke guximin, edhe bike këte kokain. Dhe, aq më bukur, në ditën më të keqe që ka sot e majta shqiptare, pra kjo qeverisje, na dirka që kokainën, na e paskan pru... Trafikun e bën PD-ja, kjo është kulmi. Pra, këtu është ajo tashti që detyra e dyfisht e jona, sigurisht i politikanë që jemi këti vëndi, që krahas denoncimit, krahas mbrojtjes e pozicioneve tona, pra, duhet tjetër të ngrejmë besimin. Që këta njerëz të cilët i pjesë po pa tjetër që janë të kapur, që ofshin shoqëri civile, që ofshin edhe partitë vogla, që janë si puna likuidit që shikojnë shofin, këto të kenë besim dhe të afrohen drejt kësaj kauze të madhe që është përmbysja e kësaj qeverisje dhe ngritja le të themi e një pushteti të ri, pak to plak, pak to qedere që po bën. Kjo pak a shumë besojisht edhe është artikuluar edhe ideja e zgjedhjeve parakoshme. Zoti Kliçi, sa e gatshme është Partia Demokratike për të hyrë në zgjedhjet parakoshme? Po, unë e shoh si emergjencë kombëtare një herë radh par rrëzimin e Edi Ramës nga pushteti. Pastaj, a do të kemi zgjedhje parakoshme? A do të mundësohet një qeveri që me këtë një mandat për përgatitjen e zgjedhjeve tjera? Ky është një detaj ose teknikalitet që në gjykimin tim nuk është asë në fokusin parsor qyvetarve, asë në interesin parsor edhe të opozitarve dhe demokratve. E rëndësishme është largimi e Edi Ramës një orën parë nga pushteti, sepse ka kriminalizuar çdo qelizë të qeverisë qendrore, të qeverisë lokale. Është Edi Rama ai që e futi Shqipërinë për herë të parë në hartën e trafikut ndërkombëtar jo vetëm të kanabisit,
por dhe të kokainës dhe heroinës, pra dhe drogave të forta, është Edi Rama ai që për herë të parë ka nxjerrë Shqipërinë me një prevalencë për 2.7% vend i parë në botë në përdorimin e kokainës për sa i përket të rinjve. Për statistikë jo e Belindit, jo e Partisë Demokratike, por është e Departamentit Amerikan të Shtetit, e raportit të fundit të vitit 2017. Është Edi Rama ai që në raportin e fundit të Dashit, pra Departamentit Amerikan të Shtetit, Shqipëria etiketohet si një vend ku çdo qeliz e qeverisë është e prekur nga fenomeni i korrupsionit. Kjo është një situatë për cilën asnjë qytetar shqiptar nuk duhet bëri dakord në gjykimin tim. Pastaj as zgjidhet kjo me zgjedhje parakoshme, as zgjidhet me zgjedhje të përbashkët, se mund të ketë edhe një opsion diskutohet që mund të ketë zgjedhje të përbashkëta vendore dhe të përgjithshme vitin tjetër. Unë shoh emergjencë kombëtare rrëzimin e Edi Ramës. Jam i bindur që në momentin e parë që do të ketë një sfidë elektorale Partia Demokratike dhe jo vetëm, se Partia Demokratike nuk është vetëm, por ka një koalicion që funksionon, ka parti opozitare që janë në parlament, që nuk janë në parlament. Partia Demokratike së bashku me opozitën e bashkuar do të jenë në gjendje që të përgjigjen sfidave, do të jenë në gjendje të përgjigjen një procesi elektoral të ndershëm, pra ku nuk blihet vota, se nuk ke çfarë bën një proces zgjedhor ku ty të deklaroj 20% të votuesve që e kemi shitur votën, dhe nuk ke çfarë bën deputetëve, kandidatëve për deputet që janë o të dënuar për vrasje, o për trafik droge, o për përdhunim, o për vjedhje. Duhet të marr fund një herë mirë kjo lloj politike. Duhet vi momenti që të përfaqësohen në parlament qytetar, intelektual, njerëz që punojnë për këtë vend dhe jo trafikant dhe antivlerat më negative dhe njerëzit më negativ të këtij vendi. Ka një problem shumë madh sepse unë dalim këto pjesë është shumë e rëndësishme për të rinjt. Promovimi që i ka bërë Edi Rama politikës ose staturave të larta, le të themi, figurave kryesore të Partisë Socialiste në këto 5 vite është i tmerrshëm. Çfarë modeli ka dhënë për të rinjt? Nëse je i dënuar, nëse je trafikant, nëse je i korruptuar, ti ke një vend përpara në administratë dhe ke një shans për të ecur në karrierë. Nëse je i drejtë, nëse je i ndershëm, nëse do të jetosh në Shqipëri, dera për ty mbyllet. Dhe kjo është një fatkeqësi që do të jap efektet e saj jo sot, do të jap mbas 10 vitesh, mbas 20 vitesh. Dhe nuk duhet ta lejojmë ne më këtë gjendje të keq qeverisjes deri në këtë nivel. Të mos harrojmë se muajin tjetër kemi vendimin e Komisionit Evropian për hapjen apo jo të negociatave për Shqipërinë. Unë hyka ata që e kërkoj me ngulm dhe do doja në mënyrë të padiskutueshme që negociatat të çelen, jo për të mirën e Edi Ramës, as për të fituar kredo politike ndonjë forcë politike, por për të mirën e Shqipërisë. Që të vi momenti që të ketë një fund rruga jon drejt integrimit në Europë dhe të nisë një epokë re për Shqipërinë, por me kë do të çelen negociatat? Me cilën qeveri? Me Edi Ramën kryeministër? Që e dim fare mirë se ka dhe një arsye të fortë pse Edi Rama mban fatmir gjafën. E ka thënë vetë që ka patur një betejë shumë të ashpër brenda PS-s dhe pyetje të tipit që tani që e lëshove sa i mirin, të paktën mos e lësho fatmirin. Por si sa i miri, si fatmiri kanë disa dhëna për dosjen e Xhibrakës. Kanë disa dhëna për të gjithë veprimtarinë kriminale të dirigjuar nga vllai Edi Ramës. Po flitet për drogë këtu në Maminas, që është e lidhur me PD-n, po i kujtojmë Edi Ramës se e kanë të gjithë fare mirë qartë se çfarë ka ndodhur në rastin e Xhibrakës, laboratorit kokainës aty. Që koka e vërtet e atij skandali nuk është sot prapa hekur atë. Të gjithë e shohin se çfarë po ndodh me koncesionet, me të famshmet PPP-t në Shqipëri, tre PP-t e famshme që po i marrin shpirtin e ekonomisë shqiptare dhe ka ardhur një moment që të gjithë të mblidhemi, të djathë, të majtë qytetarë të ndershëm, të rinj, të reja që duan të rinj këtu, të çojmë Edi Ramën në azil politik dhe vetrim në Shqipëri. Zoti Tafaj përmendi pak koalicionin opozitar, zoti Kliçi, si është klima brenda koalicionit opozitar? Kanë fjalën, janë gjithë kënaqur me Partinë Demokratike? Unë besoj që koalicioni funksionon më së miri, nuk fitet për pak kënaqësi, së pari sepse nuk është periudhë për të nda, le të themi, pozicionet, por është një periudhë që ka shumë po afrojnë edhe zgjedhjet lokale, domethënë. Absolutisht, por të gjithë kemi një qëllim përbashkët, të rëzohet kjo qeverisje, që shqiptarët të mos vazhdojnë me këtë qeveri që nuk e meritojnë. Pra këtu nuk ka ndarje, këtu nuk ka absolutisht asnjë lloj keqkuptimi midis forcave opozitare, pra forcave të koalicionit. Ajo që u desha unë t'i shtoj diçka, sepse ju bët një pyetje në fakt që a është e gatshme PD-ja aty në zgjedhje, zoti Kliçi e dha përgjigjen përsa i përket Partisë Demokratike, por unë do të thoja këtë, që krahas le të themi denoncimit të gjithë
zullumeve të kësaj qeverie. Ka edhe një detyrë tjetër që duhet kërku paralel me këtë, ndryshimi i kodit elektoral. Me këtë kod elektoral është shumë e vështirë të hyet në zgjedhje. Është shumë e vështirë sepse ky kod le shumë hapësira për manipulim. Ashtu si po shkojnë gjërat, prapë do të thotë që nuk kishim kohë për ta ndryshuar. Pikërisht kjo s'duhet të ekzistojë dhe duke çur punën në zgrip, neve po shkojmë së paku deri në zgjedhjet e 2019-s, po thuaj se nuk ka kohë të merret njëri me kodin elektoral, aq më tepër me këto skandale që tash me çin merrem përpara, atë merrem me rregullimin e kodit apo të merrem me skandalet, me denoncimet. Por deri në 2021-shin, pra nëse e përjashtojmë opsionin e zgjedhjeve të parakoshme, në 2021-shin patjetër që ajo që atë çka Partia Demokratike ka kërkuar, le të themi që në zgjedhjet e kaluara, por që për fatkeq nuk u realizua për arsye që tashmë ne i dim, patjetër që duhet të realizohet përpara zgjedhjeve të 2021-shit, zgjedhjeve për pushtet vendor. Që do thotë votimi biometrik dhe numërimi elektronik. Në rast se ne edhe kësaj radhe nuk e realizojmë këto, atëherë unë do them që djersa dhe mundi, aspiratat e gjithë këtyre njerëzve, të cilët do të hyjnë në zgjedhje, vetë përsëri ndyshim përballë këtij pushtetit korruptuar, përballë pareve të vume me drog, të cilët nuk njohin kufi kur vjen puna për pushtet. Pra që derdhen lum dhe do të jetë shumë e vështirë për të përballur me to. Sigurisht ato janë gjendje të blenë segmente kriminale, edhe që ne i kemi diskutuar që për mos me i përsëri dy herë apo tre herë. Pra, unë do thoj që paralel me këto duhet patjetër ti mshohet fort edhe a është serioze Partia Demokratike në lidhje me këtë gjë, pra pikërisht për të bërë ndryshimet në kodin zgjedhor. Unë nuk dyshoj në seriozitetin e Partisë Demokratike, pse jo dhe ta lashte disa herë duke premtuar që do edhe ta unë nuk dyshoj as tek Partia Demokratike, as tek Aleatës, se në fund fundit këto vazhdojnë të jenë në një z, janë të gjithë në një skalion kur vjen puna për ndryshimin e kodit elektoral. Patjetër që nuk është kaq e lehtë, sepse kjo qeveri do mundohet deri në fund ta mbajë këtë formulë. Të formul, por kjo formul është shumë e rrezikshme për të djathtën shqiptare. Është e rrezikshme jo thjesht për PD-n, por për të gjithë të djathtën shqiptare, sepse në një farë mënyre minimizon forcën e partive të tjera aleate të Partisë Demokratike dhe njëkohësisht i hap rrugën qeverisë të fusin loj element kriminal, segmentet ndryshme, për të manipulu dhe në fund fundit, ne dim se si dolën zgjedhjet e kaluarit, janë të kontestueshme jo vetëm për ne, por edhe ndërkombëtarët e kanë dhënë raportet i ke gjithat qarta, ndaj do thoja që zgjedhjet e parakoshme, apo zgjedhjet në kohën në 2021-shin, duhet pa tjetër shoqëron edhe me veprimet, pra me një kod të ri, sigur se është kërku për Partisë Demokratike, për gjitha rrave. Zoti Kliqi, këthejmë sërish të proteste ditës së shtunë. Qëfar ndodhë nëse Zoti Rama nuk jetë dorëheqen? Ashtu sikur se edhe Zoti Gjafa. Fjalëm skenarin e protestës, ne jemi ende në diskutime sipër. Sot jemi rreth dy ditë e gjysmë të temi, dy ditë e pak para protestës së 26-s. Skenari do të vendoset në ditët në vijim dhe sigurisht do të jetë atë ditë ditën e shtunë momentin në cilin do të vendoset edhe si do të rrjedh le të themi protesta si përfundim dhe çfarë do të vendoset. Unë ditë ju them që ka një mledh popullor të jashtëzakonshëm. Unë sot kam qenë takime gjithë ditën në qytetin e Tiranës, nesër jam në qytetin e Vlorës, në Sarandë, në jug kryesisht, pas nesër do jam përsëri në krye të organizimit dhe detajeve të protestës. Por, ajo që kam bën përshtypje është që kësaj radhe qytetarët kanë një mledh të jashtëzakonshëm. Kanë mledh sepse situata sa po vjen dhe po përkeqësohet. Nuk është targeti ynë final dorëheqja e Fatmir Xhafës. Dua ta përsëris këtë disa herë sepse dua t'i ngulitet në mendje të gjithë qytetarëve. Do të ikë Fatmir Xhafa dhe do të vijë Taulant Balla, për ne është po një lloj në mos më keq. Për ne do të ikë një njeri i lidhur me të vllajën e tij, përmes të vllajit me trafikun e drogës, dhe do të vijë një figurinë tjetër e Partisë Socialiste që do ta degradojë edhe më tej, qoftë policinë e shtetit, qoftë sigurinë edhe rendin në vend. E rëndësishme është largimi i Edi Ramës një herë mirë nga skena politike në Shqipëri. Është ai njeriu që për herë të parë
futi nevojën e dekriminalizimit në politikën shqiptare. Më thoni ju, a është përmendur ndonjëherë më përpara, para vitit 2013, para se Edi Rama të vinte në pushtet, nevoja për dekriminalizimin e administratës publike, parlamentit dhe pushtetit lokal? A kemi dëgjuar ndonjëherë më përpara akuza që kemi patur trafikant, njerëz dënuar me precedent nga më të rënd penalet dhe të hetuar nga gjykatat ndryshme të vendeve partnere për veprat më të rënda penale? A i kemi patur ndonjëherë këto ne faktor të rëndësishëm tjetër son publike ose politike ose shoqërore? Është Edi Rama ai që mblodhi të gjithë lumin e këtij vendi, i bëri të gjithë bashk për të rrëzuar Partinë Demokratike dhe për të ardhur në pushtet në 2013-ën? Dhe në moment që erdhi në pushtet, ai është nga ai moment peng i krimit, peng i trafikantëve, peng i votave të blera dhe pengi trafiku drogës. Ndaj, është shumë e nevojshme largimi i këtij kanceri dhe kësaj gangrene një herë mirë nga politika në Shqipëri. Është një betejë jo vetëm e Partisë Demokratike, por e gjithë frontit opozitar, e çdo qytetari që ndjehet sadopak le të themi idealist në për një Shqipëri që duhet kap disa standarde, që ka ardhur momenti që ne jemi në mes të Evropës dhe ende ndrojmë të jetë Shqipëria si e gjithë Evropa. Jemi një vend në mes të Ballkanit, jemi me pozicionin më strategjik në Ballkan dhe ende jemi të fundit në rajon për sa i përket jo vetëm procesit të integrimit evropian, por edhe rritjes edhe performancës ekonomike. Na ka lënë pas Maqedonia, na ka lënë pas Kosova, që është e pafajshme për ne. Për shkak edhe të pozicionit tonë gjeopolitik, edhe për shkak të performancës që kemi patur në qeverisjen e mëparshme, Partisë Demokratike. Ndaj është shumë e rëndësishme, gjykoj unë, që me datë 26 targeti kryesor të jetë largimi i Edi Ramës dhe i gjithë fokusi të jetë vetëm tek Edi Rama. Ai është e keqja e këtij vendi, ai është e keqja e qeverisë, është ai që i ka promovuar njerëzit e lidhur me trafikun, me drogën, me krimin e organizuar, i ka promovuar në krye të qeverisjes, pushtetit qendror. Është Edi Rama fatkeqësia më e madhe e këtij vendi. Duhet ta faj duke parë drejt zgjedhjeve të ardhshme lokale, kanë filluar përgatitjet brenda Partisë Agrare Ambientaliste? Sigurisht ne kemi filluar përgatitjet, sepse për hir të vërtetës ne kemi edhe një peng, domethënë një pishmanlik nga zgjedhjet e kaluara, të cilat na penalizuan për shkak të kodit elektoral, organizimit që u bë, le të themi situatës që u krijua dhe partia jon vjen në këto zgjedhje, le të themi, me 0 vota. Gjë që nuk është as pak e natyrshme për një parti elektorale, sepse për mundin, për punën që bëmë ne, për një vit e sa, dhe më thonë që ju përkushtum zgjedhjeve të kaluara, kodi na penalizoi duke na fut, dhe më thonë, atë vathën e madhe dhe gjithë votat që ju morën në shkun, le të themi, në atë thesin e madhe dhe nuk ka identitet vota. Sigurisht, ne kemi fillu punën, kemi bërë takimet e parë në Kukës, në Durrës, në Shkodër, në Lushnje, pra në këto qytetet kryesore dhe do vazhdojmë edhe në 8 qarqet e tjera. Por, si thosh, pavarësisht nga puna që unë gjykoj çdo parti do të bëjë punën e vetë për të merituar, le të themi, të qenit në një grup opozitar, sepse askujt nuk i lejohet në këtë situatë të vegjetoj. Pavarësisht nga kjo, ne syt i kemi tek kjo protestë që vjen. Sigurisht unë nuk i jap fare rëndësi këtyre le të themi skenareve, sepse këto skenare gjithmonë sikur na vjenin çik në trysni, po çfarë do të ndodhi mbas orës 1, 2, 3 kur do të mbyllet protesta, çfarë do të bëj Lulbasha, çfarë do bëjnë qytetarët, do ikim në shtëpi, do rrim, do zëjmë të do bëjmë atë, por mua nuk është kjo fare rëndësishme. Unë them që protesta është shumë e shëndetshme për trupin e demokracisë së brisht, do thoja shqiptare sot, është nevojë imediate që njerëzit ta shohin që janë bashkë, nuk janë tek e tek, sepse dhuna verbale, dhuna vizuale, pra nëpër televizor, kudo që një gjojmë, e këti pushteti, i ka bërë njerëzit edhe të struken, edhe të kenë frykë, o bëbo biznesi vogël, sa do të nivejn taksa, do në shtyrin, do i rrisin taksën e banesës, ujnë, do në fusin burë për këte, pra gjithë kjo është një presion shumë madhë i qytetarëve, dhe ka arkohet që qytetarët ta shofin veten që janë bashkë, që janë shumë, që kanë dikë që t'i udhëheq drejt ndryshimit të madh. Pikrisht kjo është dhe besoj do të jetë qëllimi i protestës. Nuk është qëllimi i skenarëve apo i atyre punëve që rrjedhin pasaj. Duke bërë këtë protestë,
njerëzit e shohin që janë bashkë, njerëzit e shohin që janë shumë, njerëzit e shohin që janë të fortë, pse jo qytetarët shohin që ka dikush që artikulon pikërisht ato nevoje që kanë, pra ato le themi brengat e tyre, kush i artikulon pikërisht, i artikulon politika, dhe unë besoj që njerëzit do të vinë jo për shkak të politikës, por për shkak të nevojave tyre, por që të jenë të përfaqësuar edhe të me shpresat e pritshme, pra me pritshmërinë që të jenë të përfaqësuar jo vetëm zgjedhjet lokale, por edhe në ndryshimin e madh në zgjedhjet qendrore. Zoti Kliçi, njëta pyetje kanë filluar diskutuar emra lidhje me jo, të them të drejtën, nuk jemi në fazën për diskutimin e emrave të kandidatëve për kryetar bashkish. Është një moment në cilin gjithë fokusi kryesor është i drejtuar drejt betejës politike, qoftë në parlament, por qoftë edhe në çdo medium ku mund zhvillohet jetë politike dhe opozitare kundër kësaj qeverie. Jemi në një moment shumë të rëndësishëm për sa i përket riorganizimit të strukturave dhe rifreskimit të strukturave të Partisë Demokratike, sepse ka dalë një udhëzim para pak ditësh për nisjen e procesit zgjedhor, i cili do të përfundojë brenda muajit qershor për zgjedhjet në të gjithë nivelet drejtuese të degëve lokale të Partisë Demokratike. Ka pak nisi lidhje me këtë proces? Ka debate të brendshme, diskutime të brendshme që janë tërësisht normale për një parti demokratike sikundër është edhe ajo jona, dhe ka debate të brendshme që në gjykimin tim për sa kohë mbahen brenda institucionit të Partisë Demokratike dhe brenda forumeve të larta të Partisë Demokratike, shërbejnë vetëm për shëndoshjen e saj. Pra, ky është momenti në cilin ndodhet Partia Demokratike në ristrukturimin e saj të plot, i cili në gjykimin tim duhet kulmojnë muajin shtator, sa më shpejt jetë mundur, me përmbylljen e kësaj faze dhe me zgjedhjen e strukturave të reja të larta drejtuese të Partisë Demokratike dhe me përcaktimin e kandidaturave për kryetar bashkie në të gjithë territorin. Është shumë e rëndësishme që Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar të zbresin terren duke nisur nga vjeshta e këtij viti për të paraqitur kandidaturat e saj para qytetarëve dhe për të diskutuar me qytetarët të gjithë programin elektoral të kandidatëve të Partisë Demokratike dhe të gjithë opozitës dhe për të trokitur në çdo derë të qytetarëve shqiptarë. Është e nevojshme që ne të mos jemi një hap prapa Partisë Socialiste, që fatkesisht edhe për shkak se ka një historik që vjen është trashëgimtare e Partisë Punës, ka një lloj discipline edhe më të lartë se me demokratët është shumë vështirë edhe me opozitarët e këtij vendi është shumë vështirë që të ketë një farë lloj discipline, qoftë edhe ditën e votimit kur për herë ne jemi pak më të çorganizuar le të themi se Partia Socialiste, ka ardhur momenti që ne sfidës elektorale të ardhshme të zgjedhjeve lokale ti përgjigjemi në avans shumë muaj më përpara se ai 30 ditë që i famshëm në cilin duhet shpallen kandidaturat dhe të filloj puna në terren, puna në bazë me qytetarët, sepse qytetarët janë më të etur se kurrë për të parë një alternativë. Për të parë një alternativë dhe për të njohur kandidatët, sepse në gjykimin tim është e pamjaftueshme periudha prej 4 deri në 6 javësh për kandidatët zyrtar të një force politike për të paraqitur programin, për të paraqitur alternativën e tyre dhe për t'u familiarizuar dhe për të njohur gjithë problematikat e terrenit, terrenin vet dhe qytetarët që janë pjesë e një bashkie të caktuar. Pra e nevojshme është që ende pse nuk jemi në këtë fazë, kjo fazë të përmbyllet sa më shpejt jetë e mundur. Unë kam qenë një nga ata antarët kryesisë Partisë Demokratike që kam ngritur këtë shqetësim edhe në mbledhjen e fundit, dy mbledhjen e përpara, që ka ardhur momenti që të merremi realisht me këtë problem, sepse po na kthehet në një traditë dhe po na kthehet në një problem konstant nxjerrja e kandidaturave në momentin e fundit. Ndërkohë kur Partia Socialiste ka disa muaj që ka nisur fushatën elektorale, ka zbritur në terren, ka bler ato vota që ka bler, që i ble historikisht, ka intimiduar votuesit e opozitës, Partisë Demokratike por jo vetëm, dhe ka arritur në një farë mënyrë të ushtrojë sa më shumë presion, të trysnojë votuesit e tjerë e tjerë. Është momenti që ne të zbresim terren. Të gjithë duhet jemi në terren, kandidatët zyrtarë të Partisë Demokratike dhe jo vetëm, se i takon opozitës bashkuar edhe të ndaj zonat, edhe diskutojë, edhe do të jenë vendimet të leadershipit dhe kryesisë Partisë Demokratike së bashku me partitë e tjera opozitare që do të vendosin formulën e përfaqësimit të gjithëve. E rëndësishme është që kandidatët janë gati të zbresin në terren dhe të fillojnë të përvishin mëngët, të fillojnë nga puna. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Do të faj, kësa herë do jeni të vetëm apo në koalicion? Sigurisht Partia Agrare Ambientaliste nuk është vetën jashtë koalicionit të djathtë.
patjetër që këto detyra që Zoti Kliçi i parashtroi në raport me forcën politike që ai përfaqëson këtë bisedë këtu me Partinë Demokratike, sigurisht janë detyra për çdo parti dhe Partia Agrare Ambientaliste ka kohë që përzgjedh sigurisht jo kandidatët për çdo qytet, por le të themi përfaqësuesit ton, të cilët mund të jenë antar këshillash në këshillat bashkiake për bashkitë e Shqipërisë. Sigurisht roli i Partisë Agrare Ambientaliste do të jetë kurdoherë një rol mbështetës i të djathës shqiptare, por pa lënë me njanë edhe ambicjet tona politike. Sigurisht jemi i parti që kemi kauzën tonë, një kauzë i lidhet me le të themi sektorin më të rëndësishëm, do thoja, tonin me bujqësinë dhe me ambientin. Janë dy krahë të cilët le të themi kanë një mbështetje gjerë kryesisht në zonat rurale, por pse jo edhe në zonat e qytetit, për shkak se sot ne po vuajmë një mjedis të kontaminuar, një mjedis që përsëri vazhdojmë të kemi rekorde për sa i përket ndotjes mjedisore. Kësisoj, pra ne si parti nuk mund të jemi jashtë ambicieve tona për të përfaqësuar me anëtarë në këshillat bashkiake, po pse jo edhe aty ku ndihemi të fortë, të mirë organizuar, marrëveshje edhe me Partinë Demokratike dhe me forcat e tjera, me partitë e tjera të djathtës shqiptare, për të pasur edhe ne ndoshta pjesën tonë të përfaqësimit në bashkitë e qytetit të Shqipërisë. Zotë Afaj, zotë Kliçi, më falenderoj që kisha sot emision në këtë. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ishim në studio me Arben Tafajn dhe Belin Kliçin. Unë ju lë takim sërish në mision e ardhshëm, bashkë, natë e mirë. Faleminderit.